Stop! Nuk e pse poston më çdo ditë në rrjetet sociale, kur mund ta bësh këtë gjë vetëm një herë në vit dhe të funksionojë çdo ditë për ty. Ja disa arsye. E para, pse të lodhesh duke postuar çdo ditë, kur nëpërmjet panairit online e bën vetëm një herë dhe të vendoset direkt në faqe të parë të Google? Ai postim atje punon 365 ditë, pa algoritme dhe pa stres. E dyta, pse të paguash sponsorizime për klient që blejnë vetëm një herë, kur mund të marrësh klient organik nëpërmjet SEO-s pa paguar asnjë lek? Dhe e treta, pse të çosh klientin tënd tek konkurrenti? Rrjetet sociale si Instagrami apo Facebooku i sugjerojnë klientit edhe një 10 biznese të tjera të ngjashëm me atë tëndin. Ndërsa tek panairi online, klienti hyn tek dyqani yt online dhe aty shikon vetëm produktet dhe shërbimet e tua. Pra, a do të vazhdosh të ushqesh rrjetet sociale me postime, apo të ndërtosh një sistem që punon vetëm për ty? Krijo tani profilin tënd tek panairi online. Komento "dua panairi online" dhe merr udhëzimet për ta bërë këtë gjë 100% falas.